2018 kanë qenë 97.6 milionera, kurse në vitin 2013 kjo shifrë e kalën shifrën 100 milionera. Megjithatë, nëse shohim buxhetin e policisë Kosovës, shihet një zvoglim në këtë rast për 4.07 milion euro. Pra në vitin 2012 kanë qenë 78.000 ose 78.3, kurse në vitin 2013 74.3, që i bjen dikon për një diferencë mbi 4 milion, mbi 4 milion euro është diferenca. Pra buxheti i policisë Kosovës, ne e dim që luan një rol esencial në përmbushjen e detyrave të përgjithshme të policisë. Posaçërisht për luftimin e krimit organizuar, programit për mbrojtjen e dëshmitarëve, hetimin e kriminalëve, hetimin e krimeve kibernetike, etj., për çka nevojiten mjetet konsiderueshme financiare. Parandalimi i luftimit të krimit organizuar është një prioritet që përsëritet nga të gjitha dokumentat strategjike të policisë Kosovës, por edhe të mjedisë më të brendshme të hartuara të matura dhe me tani siç janë. Plani zhvillimi strategjik i policisë Kosovës për vitin 2011-2015, strategjia dhe plani veprimit për policinë e udhëhequr nga inteligjenca, strategjia për policinë e komunitetit dhe strategjitë e tjera të ngjashme. Nëse shohim me kujdes këto prioritete dhe detyra në të cilat është ngarkuar policia e Kosovës dhe ka asojmë një buxhet të ofruar kësisoj, më të vërtet është pa mundur plëtsimi dhe realizimi detyrave dhe obligimeve që i parashtrohen policisë Kosovës. Gjithashtu në raportin e fizibilitetit të Komisionit Evropian, parandalimi dhe luftimi i krimit organizuar është një ndër sfidat më të mëdha që i paraqiten Republikës Kosovës. Nëse pas gjithë këtyre që u tha më lart, ende ne ndëgjojmë zëra se në Kosovë ka vullnet politik për parandalimin dhe luftimin e krimit organizuar, korrupsionit dhe krimeve në përgjithësi, atëherë kjo demonstron të kundërtën. Ndarja në buxhetit të tillë për policinë e Kosovës nuk reflekton vullnet politik, nuk reflekton vullnet për përmbushjen e detyrave që dalin në rrugën e integrimeve evropiane. Vetëm dy shembuj, duke mos dashur të futem në detaje të tjera, sepse ato janë edhe më të rrymshme, ndoshta sa këto dhe më drastike. Shembulli i parë është buxheti për operacione speciale, siç u than nga parafols më herët koleg deputet, pra buxheti për operacione speciale në vend që të rritej, nuk është zvogluar, por është azhësuar. Pra është eliminuar fare. Është suspenduar. Për shkak që nga 6.6 milion që kanë qenë më herët, janë hequr 6.09 milion dhe me tani dhe kanë ngelur vetëm 526.000 euro në këtë buxhet. Dhe në dy, nëse shohim në shtyllën e hetimeve që është bazë e thuaj kryesore e arritjeve të objektiva të sekura më lart, e shohim që ka një rendje të buxhetit për 1.28 milion euro. Që i bie që kjo bjen në kundërshtim me ato që tha më lart, e sidomos në kundërshtim me planin për zhvillim strategjik të policisë së Kosovës në planin strategjik për vitin 2011-2015. Pra, në vend që të rritesh në të fokusosh në rritjen e kapaciteteve, sidomos në hetime, atëherë pikrisht në hetime bëhet, ta thuaj kushtimisht, një lloj sabotazhi në trajtimin e sajna financiar. Dhe po ashtu në operacione speciale pothuajse është suspenduar fare buxheti për policinë e Kosovës. Nëse këto gjëra shikohen me kujdes, definitivisht shtrohet pyetja: kujt po i pengon një zhvillim dhe një ngritje e kualitetit të hetimeve dhe operacioneve speciale në policinë e Kosovës? Sepse këtu lëndohen seriozisht kualiteti i operacioneve speciale dhe sidomos i hetimeve në policinë e Kosovës. Kujt po i pengon zhvillimi dhe fuqizimi i kapaciteteve të policisë së Kosovës në përgjithësi? Një rritje prej 2.5 milion krahasuar me vitin paraprak shtihen vetëm në shtyllën e shërbimeve mbështetëse. Për brenda kësaj shtylle ka disa linja bugjetore si qenë ato për ngritjen dhe avancimin e teknologjisë informative dhe radio telekomunikimit. Dhe ne duhet të insistojmë që policia e Kosovës të këtë përkrahë edhe në këtë fushë. Por kjo rritje në këtë shtyllë në vend që të orientohet në pjesën më të madhe tek këto dy pika, shohim prapë shpenzime që duhet të racionalizohen më shumë dhe të rishikohen, dhe ato janë blerja e mobiljeve në zyrë, ndërtime dhe renovime të parkingjeve, ndërtime dhe renovime të stacioneve, ku përfshihen edhe telefonat mobil të personelit të Ministrisë së Punëve të Brendshme. Përfundimisht, mendoj se projekt buxheti për policinë e Kosovës në këtë formë siç është i prezantuar, është duhet të jetë i papranueshëm. Mleni t'ua parashtroj në pika shkurtë vetëm një renditje tabelare në përputhje me ato që është paraparë.
Departamenti pra, apo shërbimet administrative, kanë pësuar rritje prej 468.000 euro. Mirë. Operacionet, pra, njësia operacione, departamenti për operacione, nuk ka pësuar as rritje dhe as zbritje. Operacionet speciale kanë pësuar suspendim e quaj, për shkak se nga 6.6 milion në vitin para prak, janë hequr 6.09 milion. Pra i bje suspendim i financimit të operacioneve speciale. Dhe kjo, paka shumë mund të jetohet cili do tjetë efekti i kësaj në vitin vijus. Dhe në anën tjetër, po ashtu theksoj, për hetimet në vend që të rritëshin investimet, është bërë një zbritje për 1.2 milion eurave, që i bje më pak se sa. Është rritur, pra, për departamentin e shërbimit të mbështetjes është rritur, për shkak se nështa edhe në ato që farë pomë ditëve të fundë dhe lajme të fundë, nështa ka nevoj me te për shërbimit të mbështetjes, për së të qëfë për 2.5 milion është rritur për mbështetje dhe në zvogluar një nga shtyllat më delikate të zhvillimit policisë, është zvogluar bugjeti për trajnimet. Dhe ne dim se sa të nevojshme janë trajnimet për policinë e Kosovës, gjithmonë e sidomos tani. Për policinë kufitare është paraqitur një rritje ta thuajmë modeste, për drejtërinë për mbrojtjen e dëshmitarëve as rritje as zbritje, për menaxhimentin as rritje as zbritje, kurse totali bie si dikon 4.073.000 euro i bie që policia e Kosovës do të ketë me pak në vitin vijus. Në të njëjtin kohë, në të njëjtin projekt buxhet për të Kosovës, sa i përket Ministrisë së Forcës së Sigurisë së Kosovës, respektivisht Forcës së Sigurisë së Kosovës, është paraqitur buxheti prej 36 milion euro. Nëse ne duhet të besojmë që është vullnet edhe i qeverisë së Kosovës, që Forca e Sigurisë së Kosovës të arrijë kapacitetet plota operacionale, të arrijë synimet për të bërë ushtri e Kosovës, atëherë dini, me 36 milion Forca e Sigurisë së Kosovës nuk bëhet ushtria e Kosovës. Aq më tepër që kjo shumë parashihet jo të rritet në vitet e ardhshme, përkatësisht në vitin 2014-2015, për shkak se në vitin 2014-2015, sipas kësaj këtij tabelari, parashihet që kjo shumë jo thjesht të rritet, por edhe të zbritet në një mos të konsiderueshme që i bie sikur edhe të rritet plus minus aq sa është rritur dhe zvogluar prej vitit 2012 deri në vitin 2014, atëherë kjo është një garancë jo për ta bërë FSK-n ushtri, por një garancë për ta mirëmbajtur këtë gjendje, e cila nuk do doja të besoj asnjëherë që është gjendje e kënaqshme e mirëmbajtjes, për shkak se ky buxhet për Forcën e Sigurisë së Kosovës është thjesht jo buxhet i zhvillimor, por është thjesht madje as për mirëmbajtjen e statusit dhe nivelit që ka. Pra është një buxhet thjesht i mbijetesës, buxhet i cili nuk do ta garantoj as këtë mbijetesë të cilën pretendon Ministria e Forcës së Sigurisë së Kosovës, respektivisht Qeveria e Kosovës. Faleminderit.